Në Tiranën e viteve të fundit, kur përmend fjalën makinë, të vinë në mend menjëherë dy probleme: trafiku dhe parkimi. Trafiku është i rënduar dhe i bllokuar në pjesën më të madhe të ditës, dhe parkimi publik tejet i kufizuar në shumë zona të Tiranës. Përveç zonave të qendrës dhe ato ku janë institucionet kryesore bashkë me bizneset më të mëdha, parkimi dhe trafiku në kryeqytetin shqiptar në 3 vitet e fundit është kthyer në një makth e sfidë të përditshme edhe në zonat më periferike. Është ora 9 e mëngjesit. Jemi në një nga kryqëzimet kryesore të Tiranës, i njohur si kryqëzimi i 7 xhuxhave. Ktu përplasen dhe bllokohen kryesisht në trafik makinat që vijnë nga rruga Elbasanit, nga dy bulevardet Jean d'Arc dhe Gjergj Fishta, nga rruga George W. Bush, si dhe nga disa rrugica dytësore. Por kjo gjendje nuk është vetëm në këtë orë në këtë kryqëzim. Thuajse në të gjitha nyjet e rëndësishme të Tiranës, trafiku është i bllokuar gjatë gjithë ditës. Sipas drejtorisë së përgjithshme të shërbimeve të transportit rrugor, në Tiranë në vitin 2020 ka diçka më shumë se 179.000 automjete, ose rreth 31% e automjeteve që ka gjithsej vendi. Në 5 banor të Tiranës, njëri zotron një automjet. Por kjo statistikë nuk është shumë shqetësuese sipas ekspertit të urbanistikës Flamur Kuçi. Ai na thotë se numri i makinave në Tiranë nuk është i lartë dhe nuk konsiderohet si shkaktari kryesor i trafikut të rënduar. Tirana nuk është një metropol shumë milion të banorësh e me radhë, është një qytet 600.000 banorë, ka shumë qytete të kësaj përmase, që problematikat e trafikut i kanë adresu, mund mos e ken eliminu trafikun, por gjithsesi problematikat e trafikut i kanë adresu. Nërko që Tirana nuk është se ka për shumë, nuk ka esaru asilje dhe zidhje të thjeshta për të amortizu sa do pak problematikën e trafikut. Qytete si puna e Tiranës nuk mund të pretendojnë të asidhin problematikën e trafikut, një qytet pra me 600.000 banor, dhe të asidhin problematikën e trafikut duke u projektuar për 1 milion banor. Pra, tentosh të intensifikosh qytetin, nërtosh vënd e pa vënd, me nërtime intensive, pa fitu hapsira publike, pa hap akse të reja rrugësh, pa dhënë zgjidhje për transport, është të shkosh në krahun e kundërt të zgjidhjes së problemit të trafikut. Dhe kjo është ajo çfarë Tirana ka përjetuar në 30 vitet e fundit. Shtimi i parkingjeve me pagesë në pjesën ndërmuese të akseve kryesore të Tiranës dhe korsitë e biçikletave duket se kanë dhënë një dorë në përkeqësimin e situatës së trafikut dhe parkimit. Gjithashtu edhe infrastruktura rrugore me probleme në shumë zona të kryeqytetit ka peshën e saj të fajit në lëvizjen e ngandalë të makinave. Ndërtimi i korsive të biçikletave është diçka pozitive. Parimisht, heqja e parkimeve në rrugë kryesore përgjatë rrugëve, edhe kjo nuk është domosdoshmërisht diçka negative. Pa balancimi i këtyre, pra heqja parkimit pa dhënë alternativë dhe vendosja e çështjes së parkimit në konflikt me korsitë e biçikletave, për mendimin tim kjo është diçka që nuk duhet të ndodhte dhe është gabim nga Bashkia e Tiranës. Korsitë e biçikletave, parkimet janë në konflikt me ndërtimet pa kriter. Nuk duhet të jenë në konflikt me njëra tjetrën. Ajo çfarë po i zë frymën Tiranës janë ndërtimi pa kriter për çdo pllëm në çdo pllëm tokë. Dhe këtë po e bën Bashkia. Nuk është konflikti midis korsisë së biçikletave edhe parkimit. Si çdo metropol në botë, orari i trafikut në Tiranë është rreth orës 8 të mëngjesit deri në orën 9:30. Edhe në mesditë ka trafik rreth orës 3 deri në orën 17:30. Por në kryeqytetin ton trafiku vijon gjithmonë të jetë ngarkuar gjatë gjithë ditës. 31 minuta ka vëzhguar disa kryeqytete në Europë dhe në Ballkan, po ashtu edhe Tiranën. Vëzhgimi na ka treguar që Tirana është gjithmonë e vizuar me ngjyrën e kuqe, pra duke treguar një trafik të rënduar. Janë thuajse të gjitha rrugët kryesore dhe sidomos ato që të çojnë për në qendër, që në aplikacionin e Google Maps janë me ngjyrë të kuqe ose kafe. Në të njëjtën orë me Tiranën, pamja në Romë është kjo. Në Beograd është kjo.
Në kryeqytetin e Maqedonisë së Veriut, Shkup, është kjo pamja. Në Budapest, situata e trafikut është kjo. Ndërsa panorama e trafikut në të njëjtën orë në kryeqytetin e Kosovës, Prishtinë, është kjo. Përveç planifikimit të gabuar, për urbanistin tjetër Kedi Zburja, gjendja e rënduar e trafikut në Tiranë vjen si shkak edhe i mentalitetit, pasi sipas tij nuk mund të pretendohet që në Tiranë të ketë të njëjtin reagim ndaj një investimi në infrastrukturë si ai në qytetet më të zhvilluara të Evropës. Mënyra jone e tesës dhe me bën një zgjidhje me kërkuar bazë zgjidhje bazuar te kushtet edhe vështirësitë tona, së sa më marrë referencat të cilat mund të jenë shumë mira, për shembull vrej për parkimin ose kursit e bicikletave që merret shpesh referencë kur qytetet më të mira, ndoshta Holanda, Viena, New Yorku. Mirë po, bami po, ata si qytete nuk kanë gati asnjë lidhje me qytetin tonë, dhe është e vështirë me shumë me përfituru se si mund të ishte Tirana si New Yorku, sepse Tirana është komplet me karakteristika të tjera, jo vetëm urbane, po edhe njerëzit i ka komplet ndryshe. E bëmë tentumi i përzi, vren me i herë dalinët. 31 minuta provoj që të merte një reagim zyrtar nga bashkia Tiranë në lidhje me gjendjen e rënduar të trafikut dhe minimizimin e hapësirave të parkimit. Zyrtarët e bashkisë, edhe pse të kontaktuar disa herë nga stafi ynë, nuk shfaqen gatishmëri për të na vënë në dispozicion një titullar ose një specialist që të na tregonte më shumë për masat që ka marrë bashkia e kryeqytetit për ta lehtësuar trafikun dhe për të pasur më tepër hapësira parkimi publike. Situata s'pak pozitive e trafikut dhe e parkimit në Tiranë përbën shqetësim edhe për këmbësorët, pasi nuk janë të pakta rastet kur këta të fundit epsojnë për shkak të kaosit që shkakton qarkullimi apo parkimi i makinave edhe në rrugët e brendshme të lagjeve. Trafiku më kthes ska si shkojmë. Vazh më trafik lidhan e rrugët punojnë gjatë ditës, kus lejohet punojnë si bota punojnë natën edhe kur shohësh mjes ska marrë gjithçka. Parkosh në Tiranë është merr dalën rrugat merr prej tavolinave për karrigeve. Prioriteti vetëm dalën rrugët, shesën se ka esin populli pak rënsi ka për e rënvelinë, si do mas. E para një herë që njerëzit nuk respektojnë vijat e bardha për të kaluar nga një krah në tjetërin, po futen ku të munden. E dita kur rruga dohon ka gropa, edhe punimet që kryen hon gjatë riparimit të rrugëve të më të thash, dohon ngushtimet të ndryshme që bëhen. Kanë bërë dy kursi, makinat me zi shkojnë njëra me tjetëra, shumë keq, për mua. Ka shumë makina, ungushtua dhe nga bicikletat. Edhe kur vjen djali im se është në vetë djali, e fut në parking atje me lek, edhe kështu mbaron punë. Pjesa më e madhe e rrugëve kalon për parkim makinash sesa për qarkullim makinash. Parkimi duhet të rregullohet. Makinat që rrinë parking rrinë 8 orë gjithë natën, edhe pjesa më të madhe ditës. Rruga shfrytëzohet 30%, por rrugët janë për qarkullim rradhfar. Trafiku është rënduar. Të rregullohet në zbatim i rregullat. Unë mendoj me pak fjalë që trafiku në Tiranë zgjidhet kur bëhet në Azamave. Kjo gjendje trafiku nuk është pasgjidhje. Për urbanistin Flamur Kuçi, Tirana nuk mund të konsiderohet një qytet të cilit nuk mund të zgjidhet problemi i trafikut, pasi një gjë të tillë e kanë bërë qytete shumë herë më të mëdha më herët. Sipas tij, për këtë zgjidhje duhet që bashkia të rendis prioritetet, për të vënë në fokus të parin këmbësorin, më tej përdoruesin e biçikletës dhe në fund drejtuesit e mjeteve. Kam përshtypjen që edhe disa investime publike, si që është Unaza Vogël, parkimin që në Tiranës, nga pikpamja teknike, nuk kanë ofruar zgjidhjet e duhura, duke shkaktuar shpeshherë trafik më shumë se ç'duhet në vend që ta mitigonin, ta zbusnin trafikun. Për shembull, të bësh Unazën e Vogël një kalimshe, nuk besoj që kanë ndihmuar në çështjen e qarkullimit, trafikut. Ndërsa të bësh parkimin e qendrës së Tiranës me një hyrje në pozicionin më të keq të ti, nuk besoj se kanë ndihmuar shumë në dhënien e një oferte të mirë parkimi. Me siguri që ashtu si thuaj se të gjitha problematikat e këtyre 30 viteve në Tiranën që rritet çdo ditë, edhe trafiku nuk pritet që të zgjidhet shpejt e lehtë. Në një kohë që ndërtesat e larta në qendër i shtojnë katet ditë pas dite, rrugët e reja nuk hapen dhe hapësirat publike sa vinë zvogëlohen, makinat me shumë gjas do të vazhdojnë të qëndrojnë gjatë në trafik, dhe drejtuesit e mjeteve do të vijojnë të sorollaten për të gjetur vende të lira parkimi.